Moderatorja e njohur Alketa Vejsiu, rreth një muaj më parë humbi babain e saj, Lajmin e trishtë e bëri të ditur vetë ajo, përmes një postimi në rrjetet sociale. Duke treguar se ndarja me të atin është trishtimi më i thellë që ajo ka provuar, së fundmi vajza moderatores Nicole, përmes një postimi në Insta Story ka ndarë me ndjekësit e saj, mesazhin e fundit që i dërgoi gjyshit të saj, i cili nuk e lexoi kur pasi ndroi jetë. Gjysh, më shumë mundësi je në gjumë tani, por kur të qohesh, dua ta lexosh, se sa shumë të vlerësoj, të dua dhe të kam në mendje. Jam rrugës për në Londër tani dhe kam mendje vetëm te ti. Dhe po të lutem të të shoh, ta mposhtësh këtë periudhë të vështirë sa më shpejt. Të dua me shpirt gjysh, je jeta ime, je një burri mrekullueshëm, jam krenare që jam besa jote, jam shumë e lumtur që të kam ty, më bëhet zemra mal, sa herë që shoh fytyrën tënde të bukur dhe më shton jetën, sa herë ti puth duart dhe faqet e buta. Do e kalosh edhe këtë vështirësi gjysh, do ulemi së shpejti për darkë të gjithë së bashku, me ty në krye të tavolinës. Të dua më të vërtet shumë, mos e harro kur. Natën e mirë dhe bëf gjumë të ëmbël, bardhoku im i bukur dhe i mirë, ka shkruar Nicole. Sikur ta kishe lexuar mesazhin e fundit që të dërgova, të dua përgjithmonë, tha ajo krahas fotos ku tregonte mesazhin. Kujtojmë që Alketa Vejsiu është rikthyer në ekranin e TV Klan me audicionet e X Factor, show i talenteve, ku ata testojnë veten përballë jurisë që në këtë edicion të ri gjen Ari Lenën, Adi Krastën, Elhajda Danin, Vesa Lumën dhe Jong Zerkën.